Rruga për shtëpisë Elenis, një prej investimeve më të rëndësishme të zonës, por gjithashtu edhe ndër më të kërkuara të banorëve të disa fshatrave, është dëmtuar në arkun kohor të një viti. Megjithse u asfaltua dhe rehabilitua totalisht në muajin janar të vitit të kaluar, ky segment rrugor, siç mund ta ndiqni edhe nga pamjet, e ka pasur dëmtime të shumta. Rruga gjithashtu është çarë dhe pritet të që të nisë dhe riasfaltimi në këto pjesë, por megjithse do të asfaltohen, ajo do të dali me disa dëmtime të shumta për gjithë këtij segmenti. Vlen të theksohet se segmenti rrugor për shtëpisë Elenic është asfaltuar në janar të vitit të 2023. Investimi ka arë në kuadrë të fushatës elektorale të zgjedhjeve të 14 majt. Banorët e zonës kërkuan që ky investim të realizoj me të gjitha standartet, pasi ishte një rrugë e kërkuar ndër vite nga 10 fshatra të cilat gjenden për mes aksit për shtëpisë Elenic. Por diçka e tillë nuk ndolli. E gjithë rruga u ndërtua me një shtres të holl asfalti dhe pa krijuar bazamentin mbrojtës, gjithashtu edhe pjesët anësore që mund të ndihmonin apo të mbronin nga rëshkitja e dherave. Kjo gjë u kundërshtua dhe nga banorët e zonës, të cilët parlamentuan dëmtimin e këtij segmenti rrugor brenda një kohe shumë të shkurtër. Fjalët e tyre tashmë janë vërtetuar, segmenti rrugor për shtëpisë Elenic i dëmtuar totalisht, gropa të mëdha të amortizuara të rrugës shfaqen në të gjithë aksin rrugor. Këto gropa tashmë janë prerë dhe janë bërë gati edhe për riasfaltim, pasi për rrugën kujdeset një prej firmave private në Selenic për ta mirëmbajtur. Por kjo gjë sipas banorëve të zonës, në fjalën e tyre jashtë kamerave për televizionin 6+1 Vlora, krijon një anomali, pasi segmenti rrugor dhe nëse do të riasfaltohet, do të shfaqet sërish amortizim dhe do të shfaqet gjithashtu dhe problematika. Një prej investimeve më të kërkuara nga banorët e Selenicës mbetet sot në mëshirën e fatit. Rruga vjon të dëmtohet në shumë pjesë të saj dhe për shkak të punimeve pa cilësi dhe pa ruajtjen e standardeve. Për banorët, shkatrimi i këtij segmenti rrugor do të thotë izolimi i gjithë fshatrave dhe kthim pas në kohë në periudhën kur Selenica nuk kishte as rrugë. Investimi gjithashtu u përfol se do të vijonte edhe më tej me krimin e urës që e lidh pikërisht Selenicën me autostradën Levan-Tepelen dhe me zonën e Mallakastrës. Jo vetëm ky investim nuk është realizuar, por edhe një prej investimeve të përmbushura vetëm disa muaj më parë, tashmë po shkatrohet dita ditës dhe askush nuk merr masa për ruajtjen e këtij segmenti, një prej pikave kryesore për zhvillimin dhe komunikimin me fshatrave.